Getinjo dhe Vivien janë ndër banorët e shtëpisë së Big Brother VIP Kosova, që tashmë ka nisur një romans me njëri tjetrin. Prej ditësh dyshja janë parë të afërt, me momente intime, madje së fundmi edhe duke zuruar puthjen e parë. Pas kësaj, në spektaklin javor që u mbajt, dyshja u pyetën për raportin e tyre dhe madje pranuan një befasi nga vëllai i madh. Pas primit, ata kaluan natën së bashku në dhomën e sekreteve, kur për ta u përgatit një shtrat i mbushur me trëndafila të kuq dhe jacuzzi për shfrytëzim. Me të hyrë në dhomë, ata nuk hezituan që të dhuronin puthje në buzë dhe të ndanin çaste intime me njëri tjetrin. Kujtojmë që Getinjo dhe Vivien janë çifti i parë i krijuar në Big Brother VIP Kosova, kur janë bërë pothuajse 2 javë që kur ka nisur transmetimi i reality show-t më i njohur në Kosovë.